Prej afro një jave, banorët e fshatrave Pult dhe Shosh në Dukagjin janë të bllokuar për shkak të rrëshqitjes së gurve në kantierin e rrugës së re. Ata janë të detyruar të kalojnë në këmbë mbi masivin e gurve ku një gabim i vogël mund të kushtojë jetën. Po si mielli tash që ta shohin qeveritarët tonë, janë tash 4 ditë po ushim familjet. Më thosh mielli ty bëhet. Ka rrugë tjetër? Nuk kena rrugë tjetër. As kosh në qi, as korsim, as ko ambulans, as ko as si loj kushtit për njësi në shtetë është shqiptore. Kërët kalosh në këtë situatë? Shumë e shtirë. Si që është një vetë, rruga për fasje të zezë, tu i bojt materialet në kra, për më hongër bukë. Keni fornizime? Shko që e milë. Nëse situatë a kërkullë në qëtë? Njëri bashkis me dalë me në hapë rrugën sa ma shpejtë. Punimet janë ndërprerë dhe rruga vjen të jetë e bllokuar prej 12 tetorit kur humbi jetën 59 vjeçari Zef Përndreu, që po punonte me ekskavator për hapjen e rrugës. Banorët kërkojnë hapjen e rrugës sa më shpejt pasi nuk kanë asnjë mundësi tjetër për të lidhur me zonën urbane. Ishte e vështirë rruga. Kalo. Mizere për zi. Mizere për zi, mizere për zi. Prej sa javë komunikonin këtë formë me Shkodrën? Ose prej sa ditësh? Jo, jo. A ishte rrezikshme. Shumë rrezikshme. Të gjithë e kaldesim. Ndërkohë kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci tha se duhet të presin së paku 20 ditë të tjera. Është ribërë një studim gjeologjik për të saktësuar problematikën që ka ajo zonë. Besoj se shumë shpejt këto ditë fillon puna. Do të bëjë një ndërhyrje me mina sipas sugjerimeve të bëra nga specialistët. Do të ketë vendosje të minave për të hapur pjesën e rrugës dhe për të vazhduar. Besoj se në 20 ditë do të jetë përfunduar, do të fillojë së shpejti dhe në 20 ditë maksimumi do të jetë hapur edhe rruga për banorët. Rruga e Dukagjinit është një investim i fondit shqiptar të zhvillimit me vlerë 1.5 milion euro.